Tom and Thumb där. Hej. Lek med, lek, lek. Përshëndetje, mirë se vëta kohë me edhe sot dhe në vlogën e radhës, si çdo ditë tjetër. Sot kemi vendosë më ardhme një vlog tjetër, në një vlog si kur më javën e parë që e në mësu, por së sot jena nga objekti i ri. Është data 17 shtator, që për gjithë juve që jeni të e pa këtë video me datën 17, më stu një që rejë në uri, është të lezu lojme dhe vjetra, ju për momentin jenë shumë treja, për deli nesër, s'kom qa një bërë. Dona tutje tek lojmi i parë që po thot për stresin. Nuk ka pushim për stresin e re. Pe i jep lajmi në ri. Në klapa, thotë. Prive pikallë, po thot kështu. Edhe po thot që stresin nuk e ka ndërmen të ndalët e për nga Shqipia, i cili muaj më parë është liruan nga burgu për shkak se u kap me drogë dhe anë vitin e kaluar në Tiranë, po vazhdon të punoj në projektet e reja. Shkurt e shqip, stresit nuk është u i hongër për kur që heq. Ama bash, kur që heq. Hej, arrestum. Mandi i ku pi burgët, e arrestun, u dorzu, ziqka, hinin bërg, dur pi burgët, që t'ke foto me ka ci me bari. Edhe hala është tash, që më dhonë, nuk, mas po t'isht t'i stresun për këtë farpune, edhe është të me nuvesh për muzikë edhe migron muzikës edhe hala dhe ku, bravo, për stresin e duke kapi cili nuk ndalët, pavarësirë se qëfar do të qoftë duke ndodhë në jetën e ti, bravo i qoftë. Stresi vetë se e ka publiku edhe një fotografi ku shihet në këtë pozë që shto me shë anën tjetër, ta shë se di që shë qëtë ka kamera, po anyway, është që shto edhe e ka shkru për fundi e sa për polici i lotu flight another hit, stay tuned soon, Johnny Black and BB4 Live, Angelo Koci, It's Mrk 72 Two Shots, e kështu me radhë. Mos harrojna që projekti i fundit nga stresi është në bashkëpunim me Mrk, nuk ka veç gang, edhe ka prodhu NS Qosa, është kjo i lojme komplet nga Prive Pigallë, për stresinjo! Shkojna të lojme tjetër ku pëthët për Greta Koci. Greta pëthët që pse me dishysh, pse me si postimi dishysh. Aden okej, në regull, je bukur, pse kësi postimi. Greta të regonë që ardhë të bërë për të dalë një darëk me të Prive Pikallë, prapin atë e Prive Pikallë, edhe Instagrami e ka atë postimin, do të dhe ka atë Instastorin që më në shëmbo vetë njerëzit me të bo ty për tjetë, edhe Greta Koci ka bo, keni ndonjë kuriozitet për të cilin keni menduar, si kur ta pyesja Gretën, jam gati, do të qështu e ka thonë, Greta. Edhe dykush për personajëve, do të për followers të Greta Kocit, e ka pyetë si ja bëhet me dalë një dark me dy. Një dark nuk besoj, nëse une për vete personalisht nuk e marrë një dark gjithësysh me konë date, ose me njerë mas darkës me bo sex, ose më puth më zhvalit mas derës të restoranit ose qka të qoftë. Dark është gjithdo shuit pas drekës, që do të thëtë shuit më nëshme hongër edhe qebopave, ose shuit më nëshme hongër gulash, ose shuit më nëshme hongër risotto. Shuit është. Anyway, Greta Koci ka thonë, tash, këtemi te, mësë tash, jem shumë në zetë në këtë farsani. Greta Koci ka thonë, duke u, tash, qysh mundet me dojnë, t'i kush në dojnë me to, duke u ullur ju në tavolinin e restorantit dhe duke më pasur për balë nga ekrani i televizionit ose telefonit tuaj me një klikim në kanalin YouTube, United Records, zgjete tjetër s'më vjen në më mendje. Okej, Prive Pikallë për sëri shkon me lojemi në tjetër tuna me foton nga Vaska bashk me djallin. Ilumjaj.
Andesh ka vurë. Pas pushimeve në Mauritius, Tuna është bashkuar me djalin e saj Tianin, këngëtarja dhe sot po vazhdon të relaksohet vetëm në një mënyrë tjetër. Ajo nda fotografi nga Vaska bashkë me fëmijën e saj, poshtë të cilës ka ndarë edhe një thënie të bukur për raportin nën djal. Nuk ka pasur kur dhe nuk do të ketë asgjë më speciale se sa dashuria mes nënës dhe djalit. Tuna nuk e ka zbuluar lokacionin, megjithatë rëndësi ka bashkimi familjar dhe kënaqësia para fëmijës. Më poshtë mund ta shihni foton, ja këtu. E kena edhe foton. Tuna pëllohet për shpërlohet. Stresi për bon kong, Greta Kuci për lun kuqe. Qa me? Edhe një lajmë tjetër që sot me mëngjes se poshtë për reperin Capital T, cilë është ndërru nga qyteti i Krujës, me të vërtet një lajmë shumë i mirë. Faktikisht është shembulli konkret i një artistit kompletum, një artist i cili me plot kuptimin e fjalës është artist, edhe një djalosh pika e djalit, në zdi në qysh me qutë ndryshe Capitalin, ose trimin për ndryshe, edhe një punëtor i madh për muzikë dhe për karrierën e tij, edhe gjithashtu nuk kalon hapësira, kërkojna për me deviju rrugën e tij të muzikës, që ai e ka marrë kohë më parë dhe tash vetëse po shihen edhe rezultatet e seriozitetit të tij në art, në muzikë edhe në karrierën e tij që vetëse e ka marrë tash. Qyteti i Krujës e ka ndërru me një çmim Capital T-in, mos harrojna që do të ketë koncertin recital, faktikisht që këtu po shkruam, nëse nuk e keni marrë vesh, Capital T-i do të mbajë koncertin recital në 19 këtij muaji që i bie pas nesër, fix pas nesër, se sot ka dalë dhe lajmi është në prive.al 17 shtator 2019. Capital T-i është ndërru me qëmimin Skënderbej nga qyteti i Krujës, edhe reperi i në Instagram për të ndarë disa fotografi të realizuar në këtë qytet, dhe cime a i tha se kalojnë më së shumëti kohë kur ishte fëmija huqa pak fjallis për s'këna që a me bo është kjo fotografia Capital dhe të këtu Capital T-i a kërgon i vogën. Garantë që kjo është Ajagen, që tash për në gjëpërtjeta që nuk e dim kësh është Ajagen. Ajaj Gjemë është edhe kryetari federatës të futbolit të Kosovës. Ja, Capital T, Trimi Capo, ose ndryshe Tru Capo, një Skënderbej vërtet. E ka marrë qëmimin, në jam një Skënderbej, po me të vërtet edhe kjo këgja, do ka ti farë Skënderbej o mbeti, qërë, qëto? Këshire këtu? Qërë, këgja një farë Skënderbej o. Që ke qika të i shku për mas, po Capitalet nuk i hanë, jau, jau. Që ke gruja garant ka dosh në rrim në autograf. Kapitalet nuk i hanë, jo nese, kapitalet me të vërtet ndalët për këtë ata që nuk kanë pasë rast me taku kapitalin për ofër. Qëtë shumë njëri për toke. Që e Skënderbej u i vërtet? Që e vërtet? Ta më në Skënderbej, i lom, i kreft, i vësht. Qa ku dhe më shumë? Edhe vazhdojmë tutje. Adin qa o bojna. Me kaq me përfundojmë vlogun e sotit. Faleminderit shumë që ishit bashkë me mua. Na shihemi nesër prap në ora 8 të mëngjesit. Kështu që deri nesër. A pse shkoj kanal? Çto shihni ti apo ju çit video? Çto posht është ajo shaja subscribe. Mos prito. Klikoj subscribe edhe bëne notifications on. Për shkak se çdo video që na e qesim, me njerë ju vjen një notification që e kemi publikuar video. Edhe ju nuk e hupni as edhe një video të vetme, duke e bu këtë gjest që sa po ta kalzovane. Edhe gjithashtu, nëse e bën këtë gjest, ju më dërën i mu. E kur ju më dërën i mu, kitë bota është e mbërën. Faleminderit shumë, mirë pafshim, deri nesër, ju dua.